Vida! Alo, përshëndetje! Përshëndetje, dashur, si e? Mirë, si e një jo. Atere, fillimisht, ku ndodhesh, në cilin qytet? Fillimisht, karantina më përzgjolli, isha qik më privilegjua se gjithë të tjere, më përzgjolli të ndodhem afër detit në Shëngjin. Je në Shëngjin, tani? Jam në Shëngjin, pa. Po e shion, do më thënë, karantinën, apo jo? Po ndryshe nga shumica njerëzve, cilët e kanë, janë karantinu mrena, unë kam pas fatin e mirë të jem në Shëngjin dhe të shijoj çdo ditë, qoftë nga balkoni, qoftë nga terraca lart, qoftë ndonjëherë kam dalë kështu dhe i kam shijuar shumë mirë bregun e detit. Pra ke dalë deri në breg të detit, ë? Nuk e se ke qëndruar gjithmonë në shtëpi. Jo, kam dalë kështu ndonjëherë me lehen, ndonjëherë shpejt të mëngjes. E kam shijuar, në një farë mënyrë. E kam marrë me sportivitet. Vida, si të ka, pra nuk besoj që e mërzitur, më sa më duket ke dalë çdo ditë në breg të detit edhe po e shijon. Po ndërkohë të të pyes pak për punën, se ti ke pasur shumë koncerte, apo jo? Po, si gjithë kolegët e mi, normalisht, ka qenë të paktën 7 ose 8 koncerte, por kryesorja është që ne jemi një ndër popujt, më thanë që kalum ma mirë dhe ma me pak dëme, kështu që kompensohet në një farë mënyrë, pasi jemi shnështë. Me shnetin e njëzëve nuk ka asë një gjë. Qëfar të ka munguar më shumë, Vida? Unë e di që ti kuron shumë vetën tënde, pra parukerit, estetikët. Evi, para se të fjedhonim këtë lidhen bashkë me Skype, unë po përpishesha që gjejnë dhe qimi, që ndali këtyra mirë, flokë bukur. Jo, nuk të kohë faktikisht kam ndaj uje sapon, jam marë pak të fëtyrën, si gjitha tjera, si gjitha temat, kam pas më shumë kohë. Më kanë mungur më shumë ato daljet, kafet me shoqet, ultimet më kanë mungur shumë, ishë mësu me ultu jam për jam. Bilis, kemi qenë bashkë në një intervjis, kur kam thënë që për 13 vikendet, ka qenë 13 herë kam fluturu. Po, kështu që tani... Më ka marrë mali me fluturu. Ka marrë mali për të fluturuar, e besoj. Më ka marrë mali. Vida, unë në fakt, koha televizive nuk në lejon të flasim më shumë, sepse unë do doja të të pysja dhe më shumë për saj përket që farë pritet të sielesh në i projekt tjetër, por, që sa mbetet e hapur në studion tonë këtu të vish edhe të flasesh për projektet e tua dhe të në tregosh si ishte kjo karantin për ty. Të falenderoj nga zemra që ishte këtu me ne. Edhe unë të falenderoj, Evi, kalosh bukur, falenderit shumë që keni qenë shumë afër njëtë në këtë kohë Covidi, ju keni qenë gjithmonë prezent me ne. Falenderit shumë, ju përshëndes nga zemra juve dhe stafin të ujtë mërkullushëm. Kalosh e bukur. Falenderit, Vida, mërë pashëm. Ne tani do të shihemi sërish nesër, mërë pashëm.